Britania ka akuzuar Kremlinin se po kërkon të vendos një udhëheqës pro-rus në Ukrainë. Ministria e Jashtme e Britanisë së Madhe përmes një deklarate theksonte se kishte informacione që qeveria ruse po ndihmonte ish deputetin Ukrainas Yevgeny Murayev të vendosej në krye të një qeverie pro-ruse. Londra nuk dha asnjë provë lidhur me këtë çështje, por një burim i agjencisë së lajmeve Reuters në Ministrinë e Jashtme në Mbretërinë e Bashkuar tha se nuk ishte praktikë zakonshme që të ndaheshin informacionet e zbulimit dhe se detajet nuk do të ishin më sekrete, vetëm pas shqyrtimit të kujdesshëm në mënyrë që të pengohej një agresion rus. Mbretëria e Bashkuar tha gjithashtu se kishte informacione se shërbimet ruse të zbulimit po mbanin lidhje me disa ish politikanë Ukrainas, përfshirë figura të larta të lidhura me ish presidentin Viktor Yanukovych, i cili u largua për në Rusi në 2014 pas 3 muajsh protesta. Ish deputeti i Ukrainas Yevgeny Murayev, i cili sipas zbulimit britanik konsiderohet si njeriu i zgjedhur nga Moska për të udhëhequr një qeveri pro-ruse në Ukrainë, reagoi duke thënë se koha e politikanëve pro-perëndimor dhe pro-rus në Ukrainë ka përfunduar. Ministria e Jashtme ruse reagoi po ashtu duke hedhur poshtë pretendimet e autoriteteve britanike. Dezinformimi i përhapur nga Ministria e Jashtme britanike është më shumë dëshmi se janë vendet e NATO-s të udhëhequra nga anglosaksonët, ato që përshkallëzojnë tensionet rreth Ukrainës, tha zëdhënësia e Ministrisë së Jashtme ruse Maria Zakharova.